Festa e Pashkve është fitoria e jetës mbi vdekjen. E mesazhi në këtë Pashkon për banorët e prekur nga përmbytjet në zonën e Nën Shkodrës. Në intervistë për Star Plus, Monsignor Angelo Massafra, arcipeshvi i diocezës Shkodër-Pult, është ndalur pikrisht në këtë pikë, në këtë betejë të këtyre banorëve për triumfuar mbi këtë fatkeqësi që i shoqëron prej javësh. Kemi qenë gjithmonë afër me mestarë, dhe vetë kam shkuar këtë andej, kemi dhënë ujë më si ndihmë kryesore, unë falenderoj mestarët, të motrat, edhe nuk do t'i harroj, sepse edhe në të ardhme do të vazhdoj, sepse kjo është tash është më e vështirë, sepse do të nuk do të kenë ushqime, do të kenë zë, atëherë do të dikush tjetër harron, ne do t'i harrojmë. Për këtë të kërkojmë dhe solidariteti i fshatrave për rreth, që të ndihmojë sa është mundur, sepse është drejtë, sepse na vjen keq, se këta njerëzit, kër i kam takuar, ishte shumë mërzitur, jo për vete, dhe i ecim, për kafshat, për lopat në veçanti, se kanë jetuar në ujë, duke shijuar atë pakt që mund të kenë marrë, do të shijojnë solidaritetin e njerëzve. Por famojtarin e Shkodrës Don Vlash Pala, i zonat e prekura nga përmbytjet, nuk e humbin asnjëherë besimin me Zotin, si një lidhje e pandarë për t'i bërë ballë dhe këtyre përmbytjeve. Unë mund të flasë lirshëm për këto dy zona, sepse vi nga Dajqi dhe i kam shërby për 10 vite e Velipojës. E di se që ka strohot në shpirtin e këtyre njerëzve, edhe sikur thëllësia ujit tjetë shumë ma malë se ajo ekzistuse, e di se ato gjithmonë, si që kanë kremtu, kremtojnë dhe do të kremtojnë gjithmonë me gëzim festën e Pashkve. Në vedijen e të krishtenve, gjithmonë ekziston kjo forcë. E din shumë mirë se do të përballohen me rrëveshje të vështira të jetës përditshme, por kur nuk e humin shpresën se me Krishtin do t'ja dalim nën. Jeta është një vend provet, është një kohë provet, dhe ne na thirrën që të qëndrojmë, dhe me qëndresën tonë shpresojmë në Zotin se do ta shëlbojmë, do ta shpëtojmë edhe jetën tonë. Por arcipeshvi i Shkodrës ka një mesazh për banorët dhe pushtetin, me shpresën që përmbytjet mos jenë më kaq masive. Ata disperohen, shpresojnë që të realizohet një gjë të mundshme, të ridutohet të ujin, dhe kështë të ridutohet se ndoshta përmbytjet do të kemi gjë të mundshme, po të mos jetë kaq masive. Kështë urimin që bëj, se edhe çdo shtëpi Zotit ju bekoftë e ju gushëllofte, edhe me solidaritetet e tjera.